Nëse jeni drejtues i ri automjeti dhe akoma nuk i keni bërë 3 vite që nga marrja e patentës, pritet që të mos lejoheni të lëvizni në rrugë me më shumë se 80 km në orë. Ky është propozimi që vjen nga një grup deputetësh i Partisë Socialiste, i cili pritet të miratohet në kuvend. Shpejtësia maksimale në një autostradë në vendin tonë është 110 km në orë. Me këtë shpejtësi për shembull, lëvizet në bypassin e Firit, por nëse ndryshimet miratohen, shoferët e rinj do të duhet të ecin me të paktën 30 km më pak. Ulje të shpejtësisë për këtë kategori shoferësh është parë të bëhet edhe për rrugët interurbane kryesore. Për shembull, siç është ajo Elbasan-Tiranë, në të cilën maksimalja e lëvizjeve nga 90 km në orë aktualisht pritet të ulet në 70 km në orë. Ky nuk është ndryshimi vetëm që propozohet në kodin rrugor. Shoferët e autobuseve, kamioneve apo transportit publik mund të drejtojnë mjetin deri në moshën 70 vjeçare, nga 65 që është aktualisht. Ky ndryshim bëhet për të përshtatur moshën e pensionit, që shkon në proporcion rritjeje. Një ndryshim i rëndësishëm është edhe ai për rinovimin e patentave. Për drejtuesit e veturave, nëse deri më tani afati maksimal është 10 vjet, por deri në moshën 50 vjeçare dhe i limituar akoma më shumë deri në 70 vjeç, me ndryshimet e reja parashikohet që deri në moshën 70 vjeçare të bëhet zgjatje deri në 15 vite. Kodi rrugor për herë të fundit në Shqipëri është ndryshuar në qershor të vitit 2021. Pjesa më e madhe e ndryshimeve u karakterizua tek rritja e vlerave të gjobave, të cilat u shumëfishuan.